people na Kölni Airport. Dortmund. Jam një 2 orë udhëtim, po thonë se pastaj nga Dortmund do shkojmë në qytetin tonë. Kam vendosur këtu, skuza më ti kem mamore. Edhe karikim ka këtu. Por e më kish munguar. Duke qenë çuditshme, por I miss this. Me Raul Bobën. Aqë. Kjo është muzika ime preferuar gjithë jetën. Më ka nëndur kufi. Unë jam këthy nga puna, edhe shkova pak te të këmaksi dhe gjeta një dy gjyra për ergysin, që kur të vi t'i ketë se këtu është dimër nëjëherë, gjatë ditës edhe dhe kishte, do me thënë, çmime që kam gjetur ishin të kësaj feje. Do me thënë. I'm so happy. Edhe kjo këmisha më ka një super material. Ta e gu pak që ta shikë të marë. Dhe kjo gria më pëqenë shumë. Unë nuk kam lirë kur diçka nga Karl. Por i mora këtë sweatshirt i Nergysit, se është shumë interesant në material. Nuk është plotësisht i trash, po është okej. Nëse do bëj ftohtë kur të vinë ata, çunat e mi, edhe më pëlqeu kështu si minimal. Edhe kjo ishte praktikisht nga 139, 24 euro. I mora pjerushit që t'jetë meqi-meqi me babin. Mora për veten time një jelek, kështu si e të trikotuar, që ta filloj ta vesh të tipit me një t-shirt të bardh oversize, edhe këtë si për një pantallon të zeza që duhet të më dërgoj Ergysit se nuk i kam këtu. Tjetër mora këto recipetat, duken shumë komode, pa tela, pa gjëra, se nuk i mbaj dot me tela. Edhe dy body për pjerushkin. Që mora tjetër, u mora edhe një dy lodra për pjerin që t'i bëj një këndë lojrash që kur të vita ketë gati dhe të ndjedë në shtëpi djali. Kam vendosur që do fillojmë do krijojmë. Nuk e di se kur, duhet të gjej një vend që të blej këto materialet. Ajaj, por duhet që t'ja nis. Duhet t'ja nis, se do më bëj shumë mirë për my mental health. Një kaktus! Tani nuk e di, kam një vazo, nuk e di atë duhet prit. Duhet të pastroj dhe duhet të gjej një kosh të madh që ta mbush me lojra dhe aktivitete për pjerushin. Edhe suvenir i parë. Këtu do ta mbush me letra, fotografi, kartolina. Sapo kam edituar videon, po interneti këtu është skandaloz, kështu që do shkoj dhe do ulem tek Raumi. Edhe do marr një gjë për të pirë dhe do punoj një çik. We are going together, of course. Ta marr me vete kamerën. Edhe do ta çoj veten time dhe laptopin për një date. Marr ndonjë app for shola ose Johannes Beer shola, se këto pin këto. Ose kam që pare. Ose Maharuja shola. App for shola më mirë. Kjo qyteti vite nisi Mystic Falls-i. Te këmë pare dajën. It's cute. Se si a kam prezentuar parë unë vitën e njëve. Ja, kjo është rrugaj që unë për gjithdo ditë. Okej, ta provojmë. Uroj që të ndjejmë komode, po besoj që po. Po ulem aty në ndonjë cep brënda, se brënda ka shumë hapësirë. Dhe shikoj gjithë më njerëz me laptop që rinë punojnë. Yay! I'm proud of me though. Nesër, mbas punë, do shkojmë dhe do blejmë bashkë një yoga mat, një tapet, po them, dhe do fillojmë patjetër të bëjmë diçka për trupin sepse nuk kemi gjë fundi, kështu që jam e motivuar dhe më jam e motivuar ta shfrytëzojmë.
Kështu që nëse përshini këtë video dhe keni kohë që e mendoni të stërviteni në shtëpi, sepse mbase nuk keni mundësi ose kohë që të shkoni në një qendër palestër, nuk e di. Nëse nuk keni një yoga mat, është okay, unë po e bëj thjesht për my mental health, për gjendjen time emocionale, sepse mendoj që do më ndihmoj. Kështu që do fillojmë dhe do stërvitemi bashkë. Do gjejmë një program bashkë dhe do t'ju tregoj se çfarë do bëjmë. Okay? Promise. Tani do bëj një dush. Edhe do bëj musli me kos edhe me mjalt edhe me peanut butter edhe në stap. Dhe do shtrim në krevat edhe do shikoj Gossip Girl. Ok, tani gati jam për në pun, jam shumë vonë edhe dua të kap të trenin e orës 7:41, nuk e di sa do dal. S'kam bateri, kështu që do ta karikojmë këtë. Bye! Unë sa mbylla dhe turnin dhe shikoni çfarë më bëri dhurat një nga gocat e punës. Ai çoki në... Tani, unë ju thash që do blenim yoga mat, por shkova dhe isha 7:10 dhe qendra këtu mbylle në orën 7. Dhe si po kaloja rastësisht dhe këto pantallonat janë Levi's. Kam kaj shumë kohë që janë kështu si të rënuara, kështu si të grisura, i adhuroj. Por ishin gjithmonë 40 euro dhe thoj, është një gjë ekstra që po më duhet më 40 euro. Gjeni pak, gjitha në super sale. Do t'i vesh me bokse, do t'i provoj. Se javës jetë do jetë ko e mirë dhe do vishem i bukur. Oh, finally, hopefully. Më qeli dhe lullja këtu. Amani, ma shifni më lullën time. Shifeni më aman që ka qelur kjo bukuri. Zupe. Do t'i provojmë ato tani. Tani, nuk ka më mirë se sa do shtrijem këtu në krevat edhe do vendos Gossip Girl. Ku jemi? Sa po kam bërë një dush, okay, nuk po hapet, por kjo do jetë mbrëmja ime sot. Honey, I'm home! Hello. Opa, lanqe. Okay, yeah. Më rëshket këtë tapeti, sepse kam plerë të ka IKEA dhe ishte më i liri mundshëm, dhe nuk bërë një lekë praktikisht, po do marim një më të plotë dhe më të trash, sepse do nga vidimri këtu edhe nga të regullëm që këtë setupin. Sa erdha në shpi, si që edhe duket jam in a good mood, nuk punova aqë shumë, këtë jam nuk i kam bërë orët e plota, por nuk jam duke e vrarë mendja, sepse është okej, okay, sepse ka javë që punoj më shumë, është si pas ditëve, po dhe nuk do ata presenoj veten, për të gjedhë një minizhop, mund të dalë dhe të kërkoj, po jam aq e lodhur, edhe sikur mos të punoj tetor, jam realisht shumë e lodhur. Po është okay, nuk do ta vras mendjen, sepse do filloj dimri dhe do ketë më shumë punë, pak të kështu më thonë aty te puna. Edhe normalisht unë nuk jam e rëndësishme në sensin që unë nuk jam ka bariere që shkoj edhe marr porosi dhe marr pagesat, kështu që unë jam thjesht food runner, që çoj ushqim, çoj pije, kështu që unë jam dytësore normalisht edhe bën sens. Por është okej, nuk do stresojmi, pra, si që po thoja, unë dukem në një humor më të mirë, sepse më ndihmoi shumë normalisht udhëtimi Romës, edhe dua që të filloj të jem pak më pozitive dhe pak më e mirë me vete, se kur jam, nëse dikush më thotë që është okej, është kesh me humori, nuk bëjmë copë që ta motivoj, por të vetja ime ka momente që e zhysë. Kështu që e mbani mend varsin që më ka dhuruar skati e vendosa këtu, sepse bënte pak me këto floriçkat. Po na del dielli dhe jam edhe e lumtur se java që do jetë më e mirë. Edhe ta shijojmë një çik të vishemi bukur, të rregullohemi. Edhe jam kështu sikur po ringrihem nga pak. Kështu që dhe thash me veten time në momentin që do jem kështu, do ta shfrytëzoj deri në maksimum. Jam e motivuar, do t'i jap. Jepi drekin. Do kem momente edhe ditë të këqija dhe ato ditë do shtrihem atje dhe do qurra vite. Është okay, tani duhet të ketë një lloj balance se janë vetëm 2 muaj. Nuk mund të pres të bëj çuditëra.
Lexova një një koment në TikTok që thoshte thell duke shqy e penduar. Nuk jam penduar, vetëm për të penduar që nuk jam penduar. Kur nuk pendohem për gjërat që bëj dhe vendimet që marr. Gjitha sepse nuk ishte një vendim kapricioz apo një vendim i momentit. Unë jam e trishtuar sepse jam vetëm dhe kjo është mëse okej. Dhe nuk është se kam këtu 12 vjetë dhe ende nuk e di se ku jam. Dhe ajo mund tjetë okej, jam vetëm 2 muaj, kështu që më thjesht ndaj me ju për jetimet e mia dhe nuk do më shihni një gjithë kohën të entuziasmuar. Por është okej. Te puna, nuk di që update-i që t'ju bëj, po mundohem dhe të qëndroj pak në distancë me dhe në të drejtën, sepse normalisht ata kanë vita aty dhe mund të kene dhe drama me njëri tjetrin, që është normale. Dhe shqyrë zotit që nuk di gjuhën, e ndej që ti kuptoj se çfarë thonë të gjitha, por intuita ime më tregon shumë. Dhe dua të qëndroj pak larg, do me thënë, dramave të një vëndi pune, që është totalisht okej. Por, ja. Tani, të hënën e kam pushim, kam dhe të djelen dhe të hënën, do pushojmë. Dhe të hënën do bëjmë diçka, një nga çunatit e punës, që është Gjerman, e pyeta nëse mund të gjejmë thrift shops, edhe më tregoj disa, dhe do shkojmë do t'i gjejmë të hënën bashkë me kamera. Do argjëm lek, suposoj, sepse e sigur që po futa unë në një vintage store ose diçka do do argjoj lek. Kështu që është okej, okay, kam punuar, e meritoj. Sot, unë nuk e bleva do të sepse erdha goxha vonë duke qenë se qëndrova pak atje te puna duke bërë muhabet me personat atje. Edhe nesër është e shtunë, nesër nuk e di sa punë do ketë. Nëse dal më herë do vi direkte që të fillojmë të stërvitemi sepse duhet që t'ja nisim. Sepse trupi im, domethënë kështu duket, ja një sekondë, sepse në dukje dukem shumë fit, por literalisht nuk jam. Se shife sa e gjërë është kjo pjesa këtu dhe me këtë duhet të punoj shumë me barkun se e kam shumë të qullur. Kështu duket okay sepse e ndjej që jam dobësuar normalisht, edhe mbas edhe mund të kem humbur një çik dhe shumë mirë kam bërë nëse kam humbur ndonjë gjë të vitet se shumë i ka qenë celulit, kështu që. Por dua shumë që të forcoj pak barkun sepse mbaj mend që njëra nga ju të përshëndes nëse po e ndjek këtë video. Ta fshijmë çik të kamerën njëherë se. Dhe më tha që fizioterapiste e kishte thënë që nëse do që të mos të dhe mbimesi, duhet forcosh muskut e barkut. Dhe në base bën sens kjo gjëja. Kështu që do gjithë në një program që të thjesht të tonifikojmë një qikë, se nuk as po pretendoj që të bëjmë muskuloze, sepse ajo do vite e vite dhe do një regjive, do super disiplin. Unë nuk jam aqë disiplinuar ku vjen puna, por të paktën e di që do kemi edhe një motiv më shumë për të bërë diçka ekstra gjatë ditës, është shumë e rëndësishme të kesh aktivitete, një hobi, diçka. Se kështu po më thoj, se po i thoja këtë djalit që jam dje për shembull, disha shumë sad. E tha, oh, you look so sad. E tha, shumë jam. Po i gjej hobi, tha që ti bësh. Por, unë nuk jetoj edhe në qytet në Dortmund, jetoj në qytet tjetër, edhe është e disa angarje që të abonohem diku, të shkoj, të vitë, duhet të ruaj trenin edhe duhet në të ardhme pa tjetër të lëviz nga këtu. Edhe ideale do jetë pas e në të ardhme, pas shumë vite është jetojmë kërë periferi që të kemi makina dhe gjyra. Po për momentin jo, sepse duhet të eliminoj kostot ekstra, duhet të eliminoj koston e trenit. Kështu që sa ta jetojnë gjithë aty pothuajse dhe më thonë edhe për shtëpijat e mëdhaja dhe me çmime jo të shtrenjta. Kështu që, ja, po dhe i shofim gjatë me radhë. Për momentin të kemi gjyra që të bëjmë është okej, okay, edhe në base të bleca materiale dhe të filloj të kryoj. O, dhe të ambajmë këtë ritmin. Please, please, ambajmë këtë ritmin. Ta e të tregu, shife që më qeli mu kjo lule. Shife. Nuk ka aromë, po është të bukur. Oh. Des, mërë, des për gjyra të bukura, nuk e di nuk. Gjej një program dhe do të do e shofim bashkë, si gjithmonë. Tani, unë për të ngrënë, nuk e di farë se qa do bëj sot, me thëmë të drejtën. Me qa e mbërën këtu? What? What is this? O, nuk e di me qa u bëra këtu, po... Nëse më keni pyetur si po eci me gjuhën, kam lerë kursin e ri.
Barova një njëshin, edhe kam bler të tjetëri, thesh nuk po gjetot motivimin, por ama unë di dhe di t'i them diçka vetes, por edhe mbase diku tjetër që është në të njëjtën situacion, unë personalisht e di që nëse nuk dëgjohen, nuk pretendoj të bëj çuditëra këtu, kështu që edhe nuk po e presionoj veten të them të drejtën, sepse duhet t'i marr pak gjërat me radhë, por e di që vetëm gjua do më çë përpara. Por është okay se nuk po pretendoj që të stabilizohem në, do të thënë që të kem çdo gjë ashtu siç unë dua për 6 muaj apo për një vit, do i kam me vet, është okay, do t'ja jap kohën e vet. Por dua t'i marr dhe gjërat me ngadalë, sepse un jam e sigurt që nuk do jem rasti që do shkoj, do të thënë këtë trajektori për shumë pak, sepse nuk jam rasti, nuk jam. Se e di si e kam nisur, vetë viza ime është për punë, do me thënë, të pa kualifikuara, duhet bërë këthimi vizës, nëse do të bëjmë më përpara, ose duhet punoj një ose dy vjetë, nuk e di, dy vjetë më duket për punë të pa kualifikuara. Thjesht jam okej këtu ku jam, më pëlqen puna që bëj, është okej, edhe parat nuk janë ashtë të këshia, dhe nuk kam ndërmend që të bëj lëvizje sepse duhet të kem siguracione. E dini vet janë ka shumë burokracira, kështu që jam shumë okay. Me këtë gjë kam bërë paqe, them të drejtën. Kështu që për mua është shumë okay. Mirë mëngjes. Një kohë me shi këtu. Kam fletur deri në orën 12. Është okay. Kisha shumë nevojë. Kisha shumë kohë që nuk flija, kaq shumë. Tani do bëj për të ngrënë pak. Drekën sot me shumë mundësi do ta ha nga ora 4. Tani do bëj një kafe që e kam bërë gati këtu. I love this, më kishte marrë madhe, kisha shumë kohë pa pi moka. Edhe do bëjmë crunchy me kos edhe me mjalt edhe me ca gjëra. Është mëngjesi. Base nuk më sen, por është okay. Do shkoj te krevati, do hap filmin Barbie, se mbase jam vetëm unë që nuk e kam parë, nuk përse kisha ndonjë kuriozitet, nuk e di pse. Nuk e di pse nuk kisha kuriozitet për ta parë. Kur kam qenë vogël nuk kam pasur shumë Barbie. Kam pasur shumë pak kukulla. Honestly. Mbase kjo është arsye, nuk e di. Edhe do ta shijoj këtë brunchin, po them se ora gati është drek. Tani unë dhe fufu do hapim. Okej. Të tregoj edhe diçka, nuk i kam bërë punët me themel këto javë, se kam qenë para, do më thëmë pëthuaj se këtë muaj. Jo, muajnë korikë. Thjesht pastroja kështu. Edhe shoh që këtu ka shumë pluhur pushra nga këto të pemëve dhe mendoj që po duhet të blej një fshes me korrent, sepse mendoj që nuk ka bësh zgjidhje sepse këtu nuk e di pse ka kaq shumë pushra. Dhe nuk e di as pluhur like ndotje apo janë pushra. Edhe nuk e kam bërë punët, po thoja që nuk e kam bërë punët me themel dhe ndjehem në faj. Nuk e di pse na ka rritur kështu. Oh, mamma mia. Nice.
E tipo, po, po më bën shumë emocionale këj film. Qatë ka mati? Jete? Gëtë, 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 gëtë. Makalona. Tjetër? O da, shuri e mamës, o da, da shuri, o da, shuri e mamës, o da, da shuri. E do buqin shumë t'jo zemre ime? O më të t'in si qenë. Vë, U qa që nushi? U qa që nushi vogël? U këllushi vogël? Ska vlog, mami ka vlog. Ska vlog? Pse? Pse ska vlog më të shurja? Një se duham vlog. Goca po presi vlogun. Mami. Mami. O bot, o jet, o surpriza mami. Mami, mami. Mami. O Pieri. O Pieri të du fort. Ja, ku jam? Ku je, mo shpirti im, ku je, ku je? O rëti, mami. O sh... Në këndoj. Të këndoj? Mami, okay, se këndon mami, je gati? O dashuri e mamës, o da, dashuri, o dashuri e... Paci mami, të dua. Bye. Ok, unë bëra gati. Po si fillim do bëjmë detyrën tonë si qytetare të hedhim kartonat të koshi kartonave. E kam njërim të si pra aty ku shkon të Ergysi. Në fakt, apo jo, sepse parku që do shkojmë është andej. Dhe Ergysin ka thënë që është një ndej. Hajde shkup dhe kjo këtej. Edhe... Po, për hitën ato? Pse e kanë me dash? Ishtë unë nuk e unë apo? Pse nuk e di? E shumë ka toj, i ka i. Ishtë unë në... Nuk lejojnë të shtunën? Jo, më nuk kam shumë. Ta këtë. Se di tani? Se shpunën, se shpunën. Ok. E ju shodë dhe po hatë i hodhëm, ka një këtu, kam këtu një nga këto plastiket që do të hedhim atje të vëndi plastikeve që të marim ato centit. I love it! Qadra ime! Ok, për tani do të kthej. Wait. You know? E rrugëlluam. E
actually, e mori pra. Gash more, kam alli të pasë prishet kamera. I don't mind though, që është shi. It's okay. Ja, shikoj njerëz që rinë pa çadra. Se këta e kanë kështu normalizuar. Por është okay. Më bëm një eci për shefin tonë. Jam baj çadrën kamerës. Dhe me zi e kemi. I can't afford. Se përbaloj do të hunë me kishtë të bli tjetër tani. Mistike. Kam haruar të bëj yoga. Trupi më ka haruar. Por do të fillojmë. Do të fillojmë bashkë. Shef, kam humbur e kubi. Nuk ishte kjo yoga, po thjesht bëra ca frymarrje të thella këtu në natyrë, se ndonjëherë njeriu ka nevojë të bëjë një frymarrje 5 herë të marrë frymë shumë thellë. Vetë nxjerrja të shumë gatal, dhe unë bëj këtë në momente që mund të më kapi ndonjë lloj ankthi 5 herë. Po është, si aviatore. Po është shumë refreshing, është shumë refreshing të jesh në natyrë. Dhe kam ka qafër. Në fakt, me që kam për në re, viteni është i rrethuar nga gjelbërimi, ku do që të shkosh. Dhe këtë parkun e kam ka qafër, po kisha bërë shumë plane për verën. Thoja mbas dite do marrë në një batanie, do shtrijem aty në bar, të lexoj në një libër, po ku ka bërë verë këtu, këtu s'ka bërë dy javë. 2-3 javë, muaj që kemi ardhur ne ka qenë super. Të paktën e ka shiju Pieri shumë. Kur ishte këtu, në qeshor, jemi në gushti. Më duket sikur kam 2 vite, jo 2 muaj. Nuk e dia e dalloni shiun që po bie? Po është bereqet. Duket që jam më e rigjallëruar, hë? Duket. Kam bërë ca blerje me super ullje tek Massimo Dutti, sepse ju kam thënë që nuk do blej më gjëra pa fund si që kam pas blerë më përpara. Vetëm nëse më pëlqejnë, okay, si ndonjëherë njëri ju bën dhe blerje kështu nga entuziazmi ose nga dëshpërimi ndonjëherë. Edhe më pëlqejnë shumë ato dhe kam marrë edhe pulovra tek meshkujt, mora më tha më se nuk ishte gjendje normal. Materiale 100% koton, me pak kashmir, linen, oh, dhe dua që t'i kem të gjitha gjërat kështu me materiale cilësore. Sepse si thon skandinavët, nuk ka dimër të ftohtë, ka rroba të përshtatshme. Ktu mbasi nuk bën ai ftohti, po të gjitha nuk e kam idenë, bën shumë ftohtë këtu, sidomos sezona veriprëndimore, nuk besoj, më shumë duhet jetë lagësht. Dhe fryn erë kam për shtypen. Dhe dua të blej xhupa kundra shiut, kundra erës, windproof. Oh, janë shumë gjyra, po prandaj duhet të punojmë shumë që të... Dhe gjeni pak të zhurmën. Kene para të filmat me witches dhe magicians që shkoni diku në një pylle dhe po na përshpërit diçka natyra. Goosebumps! Ikim tani! Jam shumë childish, në sensin që mendoj që my inner child është healed deri diku, dhe prandaj i lejoj vetes të jem kjo që jam, të jem ashtu si që jam, pa u munduar shumë të bëj si më rritura, dhe unë jam shumë mature normalisht, por jam e kam ruajtur atë anën e voçkël, edhe më kujdesem që ana e vogël të jetë aty, se jam kjo që jam prej gjitha gjërave që ana e vogël ka kaluar, edhe kam përshtypje fëmija jone vogël në përgjithësi our inner child is the key to everything.
dhe kush merret me psikologji apo që është tek kësaj fushë, e kupto shumë se çfarë po them. Po unë nuk jam e fushës dhe nuk dua ta thelloj për të mos i bërë më shumë konfuze. Por ju falenderoj shumë që e keni ndjekur këtë vlog dhe ju premtova që do kemi dy vlogs në javë dhe sot është e diel dhe sot do kemi vlog. Dhe faleminderit shumë për gjithë shka që bëni për Dianën, që shihni gjithë një në rrjetet sociale. Tani mendoj që ta bëjmë këtu mbylljen kaq kështu mistike me mjergull, gri edhe gjeverim. Edhe ne dalëm këtu. Edhe ju kam shumë gjan. Faleminderit që e keni mbështetur këtë kanal që prej fillimit. Po rritemi çdo ditë dhe jam shumë e lumtur për këtë fakt. Ju kam shumë gjan. Bëni zemrën. Ta kemi si një ritual tonë, sepse dua që këto episode dhe këto vloge të vinë vërtet afër zemrës tuaj edhe vërtet të se s'po më vjen fjala. Vërtet të kënaqeni dhe të argëtoheni kur i shihni këto dhe pse jo të inspirojeni, është gjëja më e mirë e mundshme. Ju kam thënë gjithmonë që nga rrjetet sociale mund të marrim gjëra shumë pozitive, sepse e di që për shumicën mbase vjen toksike deri diku. Natyra, wow, po fillosh, natyra e konfirmoi këtë që thash. Do shta dukem këshu me pikla, sepse është mbushur ekrani me bulzat e shiut, bulzo, okej. Mos harroni të bëni një subscribe, ndizni zilkën aty ngjitur me subscribe-in që të njoftojni sa herë që Dajana do postoj, sa herë që unë do postoj diçka. Tani do t'ju lë dhe do shifemi në vlogun e radhës. Mua, mua. Paci! Just kidding, I'm here!